Mirë, mirë kthyer në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për një temë e cila ngacmon, krijon debat, sigurisht që ndoshta edhe në rastësi do të diskutojmë edhe një pikë goxha të nxehtë sot për sa i përket fëmijëve. Megjithatë, Altin Azizaj në këtë studio është për të folur jo vetëm për fëmijët të cilët kanë një shtëpi, kanë prindër të cilët mund të punojnë, por edhe për ata që fati i jetës nuk është treguar aq bujar. Gjithsesi, Altin, mirë se vjen në studio. Na vjen mirë që të kemi në këtë mëngjes jo vetëm se një mik i jonë, një mik i publiku, por mbi të gjitha, sepse tema të cilat ne diskutojmë bashkë në këtë studio janë tema që në çdo kohë mbajnë një interes të veçantë dhe duket sikur gjithmonë kemi argumente kur bëhet fjalë për këta fëmijë të cilët Zoti nuk ka dashur t'i hap ndoshta në total të gjitha nevojat apo jo. Në fakt politika në vend tregon që shpesh nuk është mbështetje qytetarëve, por është kundër interesave të tyre. Dhe unë mendoj që nuk ka argument më të madh sot për sot se sa të mbrosh interesat e qytetarëve, zgjidhës atyre qytetarëve që nuk kanë mundësi që të jenë pjesë e vendimarrjes, atje ku një pjesë jona sigurisht që gjen vetëm në natyrale, sepse kemi shumë të mundësi se ata. Që në këtë aspekt do thotë që na mbetet ne, do thotë. Ti marrim përsipër të diskutojmë me të nxjerrë të medias, të shoqërisë civile, që të diskutojmë tamam për jetën dhe mundësitë që duhet të kenë të gjithë njerëzit në mënyrë të barabartë në vend. Së fundmi ju keni bërë një workshop në Elbasan për integrimin e fëmijëve rome dhe me çdo kusht ata të përfshihen në sistemin e qerdhes të kopshtit dhe më pas të shkollave. Çfarë ka qenë ky workshop? Ka qenë paralelisht me atë që është bërë në Tiranë e të tjera? Është një seri workshopesh, ky është në kuadrin e një projekti, do thosha një nisme shumë të rëndësishme që zyra jonë bashkë me UNICEF-in në Shqipëri. Sapo e kam filluar, është ajo që ne i quajmë çdo fëmijë në kopësht. Për faktin sepse ne duam që kjo është vërtetuar shkencërisht, do të thonë fëmijët që kanë mundësi që të ndjekin arsimin, qoftë çerdhen, po sidomos kopshtin i cili përcakton mundësitë më të mira të zhvillimit të fëmijëve, atëherë do thotë që ne kemi mundësi që këta fëmijë duke futur në kopësht, automatikisht do të jenë të integruar dhe në shkollë. Do thotë që janë hapi parë i rëndësishëm pra, i cili duhet të ngrihuar. Ka një studim shkencor i cili tregon në fakt, ndjesë nuk kam marr grafikën me vete, por ku tregonte që fëmijët që janë të pafavorizuar dhe fëmijët që janë të favorizuar, le të themi në moshën 3 vjeçare, e nisin ato që mund të quhet zhvillimin e tyre në një hapësirë shumë të vogël diferenca. Dhe ndërkohë, nëse shikojmë ata në moshën 8 deri në 10 vjeçare, hapësira ku ata arrin pra për shkak të mundësive që ne duhet t'i japim këtyre fëmijëve, hapësira që është krijuar, ajo gapi që quhet ose hapësira midis mundësive është shumë herë më e madhe. Do thotë që fëmijët që kanë mundësi të mbështeten, zhvillohen shumë herë më tepër se fëmijët që nuk kanë mundësi të mbështeten. Tregon rëndësi pra që kanë nevojë. Temat ekonomik, në temat ekonomik sepse në fund fund shoqëria ka edhe një qëllim ekonomik në vetvete. Në temat ekonomik ajo që ne shikojmë është që këta fëmijë duke qenë të favorizuar, inputi, pra ajo çfarë ne japim si njerëz shoqërisë mbrapsht, pasi shoqëria ka investuar për ne në shkolla, në kopshte, në punë të tjera etj., është shumë herë më e lartë thjesht tretëfishi i asaj që një individ i pafavorizuar i jep shoqërisë. Pra do thotë që pavarësisht se duket sikur ne parajojmë miliona lek, për arsimin e fëmijëve falas, për fëmijë të rom, për fëmijë që janë në situata ekstreme të jetës së tyre, për fëmijë që janë edhe që duhet i mbrojmë, në fakt ajo çfarë ne marrim si shoqëri është tërfishi asaj që ne kemi investuar. Dhe në këtë sens do thotë që edhe ekonomikisht bën sens që ne të investojmë për arsimin e fëmijëve. Nuk duhet quajtur shpenzim, pra duhet quajtur një investim i rëndësishëm që ne i bëjmë fëmijës që në vitet e para të jetës. Në fakt kjo ka qenë një temë e cila diskutohet për kaq shumë kohësh edhe puna juaj përkon me një kohë të gjatë për të përfshirë ata. Çfarë ndodh? Si ka qenë rezultati? Është ndjerë në një farë mënyrë favorizimi i tyre dhe për çon pjesë e kopshteve dhe çerdheve? Në fakt gjithë nisma çdo fëmijë në kopësht zbatojnë nivel kombëtar. Dhe është një nisëm që mbështetet nga UNICEF, do ta them këtë me zemër, sepse kemi patur mundësi jo thjesht të kemi një donator që thotë, "Ok, un kam disa lekë, ku doni ti shpenzoni?" Pra, kush janë problemet që ju doni të ngrini dhe të zgjidhni? Por jemi ulur me ata për një periudhë thuajse 6 mujore për të planifikuar pra kush do të ishte ndërhyrja më mirë për të ndihmuar fëmijët. Dhe duke patur parasysh të gjitha këto që të dhënat shkencore që unë them, menduam që mënyra më e mirë nëse ne duam të ndihmojmë individet në këtë shtet, sidomos ato individ që janë vërtet papërkrah, që është përgjithsisht komuniteti rom dhe ai egjiptian, do ta them me këtë gjë. Pra, menduam që zgjidhja më e mirë do të ishte për fëmijët në moshën e parashkollore. Dhe kemi punuar që të ndërtojmë një model i cili jo thjesht shton një organizatë më shumë në mesin e organizatave që punojnë për komunitetin rom,
por sjell një model të ri të integrimit të fëmijëve që në fëmijërinë e hershme. Mm-hmm. Mendoj që nëse ka vërtet një bukuri, do thosha ose duhet vërtetuar kjo gjë, sepse ne jemi ska as 4 muaj që po punojmë për këtë gjë. Por mendoj që modeli, pra që kosa është një model i studiuar, vërtet do të hap impaktin e tij dhe unë ne do të shikojmë që jo vetëm vitin e parë, sepse projekti parashikohet që të jetë për 3 vjet, po në 3 vite ne të kemi numrin më të lartë të fëmijëve rom të integruar. Ka një model i munguar në realitet. Ton shqiptar, kopshti nuk konsiderohet pothuajse. Ka një studim të përsëritur UNICEF-it të vitit 2011, është një studim kombëtar ku kanë vajtur një zyrë e cila është një zyrë që merr me studimin në Shqipëri. Ka vajtur shtet i mirëqenies sociale, dhe Shqipëria nuk thotë që është një shtet që nuk i bëhet vonë për askënd, pra njerëzit le të vdesin në rrugëve apo të jetë para të çështje. Pra një shtet që kërkon të ndërtojë një shtet mirëqenies sociale, nuk mundet që t'i thotë njerëzve që ne nuk i subvencionojmë kopshtet. Në të gjithë shtetet, kudo që të shkojmë, nga shtetet qoftë më të varfra të Evropës, edhe në ato më të pasura, kopshtet publike janë të subvencionuara nga shteti. Që do thotë bashkitë, komunat, shteti, le themi qeveria qendrore, gjejnë të gjitha mundësitë që jo vetëm thjesht financojnë pra rrogat e mësuesve apo dhe kostot që kopshtet jetë në kushte të mira, por nga ana tjetër gjejnë mundësi që ata fëmijë që nuk u kanë kushte minimale, pra prindet e tyre nuk kanë mundësi që të paguajnë, le themi 60.000 lekë, 100.000 lekë apo 120.000 lekë për fëmijët e tyre, të japin bursa këtyre fëmijëve në mënyrë që ata të shkojnë kopësh. Sepse në fund të fundit është ajo logjika ekonomike që unë ju thash në fillim fare. Ne sot investojmë për fëmijën sepse kjo na kthehet në investim për shtetin tonë, mm-hmm. për ne si qytetar, për ne që në fund të fundit paguajmë taksa shumë herë më të larta se sa çdo paguaj pjesa atyre njerëzve që nuk kanë mundësi të paguajnë taksa të larta. Kështu që në këtë aspekt do thosha që një vendimarrje e cila është marrë e pa konsultuar me qytetarët, sidomos me ata qytetarë që janë në kushtet ekstreme të jetës dhe të varfërisë, ti thua që sot do paguash më shumë për muaj, ti thua të gjithë nxënësve, të gjithë fëmijëve në Tiranë sot, dilni jashtë nga kopshte sepse këto kopshte i kemi me pagesë nuk mund të hyjnë dot këtu. Dhe kjo nuk është filozofia e dhënies së shërbimit. Kështu që në këtë aspekt do thosha që nuk është nduar mirë kujt kategoria e individëve të shoqërisë i është drejtuar këtë ndryshim. Personalisht mendoj që zgjidhja për momentin është e gabuar sepse nëse kjo zgjidhje të ishte një zgjidhje e kombinuar me masa të mbështetjes sociale, pa diskutim bën sens, ka plot prindë që mund të jenë të shtesë së mesme, po edhe të shtesë së lartë që kanë mundësi ekonomike të mbulojnë kopshtin publik, pra nuk dëmtojnë nga rritja e kostos të kopshtit publik. Do të pinë një kafe më pak në ditë, ai 200 lekë që është rritur në ditë do dalë diku. Por nga ana tjetër ato familje që nuk e kanë këtë mundësi ekonomike, ti nuk mund t'i lësh ata tani përpara dilemës që çfarë do bëjmë me fëmijën tim ku ta lë. Dhe para dilemës nëse do ta shkelim fëmijën në kopsht apo jo. Nëse bashkia dhe Këshilli Bashkiak i Tiranës do ta kishin menduar seriozisht që po, ajo pjesë e popullsisë që sot i shpjef një dhe kopësh, por rritja për 60.000 lekë i dëmton, do të ishin ata që bashkia do të kishte thënë sot, do të jemi ne që do investojmë 60.000 lekë për juve në mënyrë që jo t'i shpini fëmijën kopësh. Dhe nga ana tjetër, më thon, sepse un po flas për një program të madh integrimit të fëmijëve në kopësh, mua sot më duket e pamundur që fëmijët në Tiranë, fëmijët rom në Tiranë të integrohen në kopësh. Dhe kjo është e vështira. Më pas dalim edhe në fakt lajme vërtet tragjike për sa i përket realitetit shqiptar. Madje ne kemi diskutuar për vlen për të rikthyerë dhe trafikimit të fëmijëve që në bazë të padijes, prindërve, fatkeqësisht edhe abuzimit, ata janë sot numri 1 i trafikimit në Londër. Si ndihesh kur çdo ditë punon për këtë çështje dhe kupton që vendi në cilën ti punon është i pari në një raport të londinezve, i dalë të shmojë dhe publikisht që fëmijët shqiptarë përbëjnë kontingentin numër 1 të trafikimit. Njëndër, bashkë me fëmijë vitë nga mes. Shkoj, ka disa fakte shqetsuse për sa përket çështjes së fëmijëve shqiptarë në Britaninë e Madhe. Për para disa muaj që kemi marrë një letër zyrtare nga komisioneri për të drejtet e fëmijëve në Britani, një lloj avokati popullit që kemi ne në Shqipëri, po vetëm për fëmijët, kuna ngritën shqetësimin që një numër i lartë dhe në rritje i fëmijëve shqiptar, dhe bëjë fjalë për 1.000 fëmijë shqiptar, janë të pashoqëruar në Britani. Do thotë që janë fëmijë të cilët nuk janë me prindrit e tyre. Prindrit e tyre mund të jetojnë ose në Shqipëri ose edhe në vendet e tjera të Europës, sepse mund të kenë emigruar bashkë. Por këta janë fëmijë pa prindrit e tyre. Dhe për ta ishte shqetësuese, jo thjesht fakti që këta fëmijë janë të pashoqëruar, por çfarë ndodh me këta fëmijë dhe një farë mënyre, ku është shteti shqiptar dhe çfarë duke ndodhur, pse janë duke ardhur këta fëmijë në Britani?
Ne kemi sigurisht. Një pyetje e madhe në fakt, detyrimisht që krijohet. Kur ka dal raporti i trafikimit në Britani, dhe ai është një raport që përfshin të gjithë fëmijët që janë trafikuar në Britani, jo thjesht fëmijët shqiptar. Në mënyrë të hidhur mund ta them këtë gjë, nuk më bëri përshtypje që ishte një numër 150 e ca fëmijë në total dhe pjesa më e madhe e tyre ishin fëmijë shqiptar, por faktin se duke patur një numër kaq të lartë të fëmijëve të pashoqëruar, mundësia që ata të trafikohen, të keqpërdoren për qëllime të cilat nuk fëmijët nuk mund të përdoren, pa diskutim tregon atë që vazhdon Shqipëria të jetë një vend që ka probleme, do thotë që masat që duhen marrë në Shqipëri për sa i përket godinës së rrjeteve kriminale, fuqizimit të fëmijëve, shkollimit të fëmijëve, vajtjes së fëmijëve në kopësht, janë pikërisht ato masa që japin mundësi atyre fëmijëve që mos jenë të trafikuar dhe mos jenë të pashoqëruar sot, jo vetëm në Britani, por edhe në shumë vende të Evropës. Dhe unë këtë duhet ta lidh faktikisht me vendimin që merr sot Këshilli, që mori dije Këshilli Bashkiak dhe Bashkia Tiranë. Këta fëmijë që po i lam neve rrugëve, këta do të jenë ata fëmijë që do trafikojnë. Këta do të jenë fëmijët që në fund të ditës do të jenë ata fëmijë që ne i dëgjojmë që përfundojnë të jenë fëmijë të rrugëve, fëmijë që lypin, fëmijë që shfrytëzohen për qëllime seksuale. Dhe nuk mundet me qeveria dhe qeverisja, qoftë ajo vendore, qoftë ajo qendrore, të thotë që ne po rrisim taksat, ndërkohë që nuk jep asnjë lloj mbështetje për këta fëmijë që janë kontributi për të favorizuar ata që janë më të rrezikuarit për sa i përket trafikimit, shfrytëzimit dhe abuzimit seksual. Dhe prandaj flasim gjithmonë me të tilla shifra. Sa herë që ndalim në një bisedë të tillë apo jo flasim për shifra të cilat nuk kam përmirësime, apo jo, u bën disa kohë altin që shohim rezultate të tilla të hidhura. Nëse ne nuk do ndërtojmë dhe nuk do të mendojmë seriozisht për ndërtuar një shtet i cili për krah qytetarët dhe sidomos ata qytetarë që nuk kanë mundësi të vërtetë ekonomike, sepse jeta dhe mundësitë e punësimit këto janë në Shqipëri. Jemi një vend që kemi nivel të lartë papunësie, por ama është detyrë e shtetit që jo thjesht të krijojë vende pune për këta njerëz, por duke mos i lënë ata të jetojnë në kushtet ekstreme, nuk do të ketë trafikim, nuk do të ketë abuzim, nuk do të ketë, le të themi, ngjarje ekstreme ku Shqipëria vërtet kthehet në qendër të vëmendjes të të gjithë botës për shkak të këtyre, le të themi, fenomene negative që ekzistojnë në shoqërinë tonë. Ne kemi për shumë kurdo një raportin e kanë kontaktuar nga BBC për shumë në Britania Madhe, sepse ata tashmë duan të bën një dokumentar të plot për sa përket pse janë fëmijët shqiptar kaq të rezikuar krahasuar me le të themi fëmijë bullgar. Pra drejtuar si çështje plakë, si një plakë shoqërisë duhet të thonë. Kjo ne si shoqëri kemi probleme të cilat shteti ynë ende nuk arrin të japë dot një zgjidhje përfundimtare. Dhe madje me të tilla vendime ndonjëherë edhe mund t'i favorizoj apo jo. Edhe më tepër. Si mbrohet son të drejtat e fëmijëve në përgjithësi në Shqipëri? Shiko, ka lëvizje pozitive të cilat duhen falendëruar. Do thonë, ndryshimi i qeverisë ka sjell, do të them sinqerisht, energji të reja për sa i përket zhvillimeve që ne mund të kemi në të gjitha fushat e të drejtave të fëmijëve, të drejtave njeriu të tjerë. Por nga ana tjetër, sigurisht që ajo që ne presim si shoqëri civile është që shpesh këto masa të merren me shpejtësi. Por e kemi kuptuar dhe jemi të qartë që vendimarrja politike shpesh, për shkak se është politike, është shumë e ngadalë krahasuar me atë që qytetarët presin. Dhe në qoftë se do krahasojmë Shqipërinë me vende, e themi, që kanë kaluar në rrugën e integrimit evropian, unë do të marr si shembull Kroacinë. Shikojmë që vendimarrja politike, sidomos kur bëhet për qytetarët, nuk është ngadalë, por shumë e shpejtë. Sepse kjo çdo vendimarrje politike që ndikon në përmirësimin e jetës së njerëzve, duke qenë ngadalë, do thotë që vetë politika nuk është e përgjeshme për sa i përket ndihmës që do t'ia për qytetarët e saj. Dhe që në Shqipëri në fakt lë shumë për të dëshiruar. Në kuadër të aktiviteteve që ju po bëni për integrimin e çdo fëmije edhe kryesisht komunitetit rom në Çerdhe, çfarë do të ndodhi në Kopësht më fakt? Çfarë do të ndodhi më pas? Keni qenë në Elbasan, do të vazhdojë? Kemi në planifikim Tiranën dhe Korçën që mendoj që brenda 2 javëve do të kemi diskutime publike për sa i përket kësaj çështje. Dhe në përfundim të tyre, ajo që në fakt jemi duke bërë është një plan masash në nivelin vendor, në nivelin e qarkut për çfarë mund të bëjnë institucionet në bashkë me shoqërinë civile për të ndihmuar zgjidhjen e problemeve që sot qytetarët romë dhe fëmijët romë kanë. Çështja e regjistrimit të fëmijëve është çështje e zgjidhshme. Një çështje më e vështirë e zgjidhshme, po jo e pazgjidhshme. Është çështja e strehimit, po ajo kërkon planifikim në kohë dhe pasojat i jep 1, 2 ose 3 vite më vonë. Çështja e mbështetjes së fëmijëve me bursa ose me mjete të ndryshme
qo financiare, qo dhe materiale, për t'i integruar fëmijët në kopësht, ne mendojmë se është një detyrë minimale që ka për duhet ta marrë bashkitë, komunat, po pse jo edhe qarku. Dhe më pas, ajo që në fakt do të bëjmë, dhe kjo ndodhë në bashkëpunim e institucionit shtetërore lokale, do të bëjmë një vlerësim se sa i përgjigjen sot institucionet, qytetarve dhe fëmijëve rom. Pra, çfarë i ofrojmë ne këtyre, le themi, fëmijëve? Kush janë problemet që institucionet përballen? Sa mundësi financiare, po dhe jo thjesht financiare, kanë institucionet për të përgjigjur këtyre nevojave? Sa mundësi nuk kanë? Kush janë problemet që ato përballen dhe pse nuk i zgjidhin dot të gjitha problemet e qytetarëve rom? Dhe në këtë aspekt do të thotë që do të kemi, besoj, përpara fillimit të verës, po le themi përgjatë verës, një studim vërtet të detajuar, pra si për një analizë, pra si për përgjigjen institucionet sot qytetarëve rom, dhe automatikisht kjo do thotë edhe qytetarëve të tjerë, dhe ku janë problemet që ata ndeshën dhe si mund të zgjidhin këto probleme. Më pas do të mblidhemi me të gjitha autoritetet lokale, kemi lënë në fakt do themi një mbledhje ku duam jo thjesht të mblidhemi në konferenca se bëhen shpesh të mërzitshme konferenca, por të ulemi dhe të diskutojmë problemet që do dalin nga studimi dhe se si mundet në nivel kombëtar dhe në nivel rajonal këtyre problemeve të gjejmë një zgjidhje të qëndrueshme. Pra mbledhje të frytshme, të cilat nuk janë thjesht përfaqësore. Jo, janë të planifikuara dhe janë të qëndrueshme. Kjo është ajo që ne duam. Ka frymë komunikimi dhe bashkëpunimi në qeverisjen lokale? Ka. Më thënë, unë vina një eksperiencë jashtëzakonshme pozitive, si nga Gjirokastra, ashtu dhe nga Elbasani, dhe gjëja që një më ngazëlleu është fakti që pjesa më e madhe institucioneve lokale, pavarësisht me ato problemet që kanë institucionet vendore, janë tashmë në ndërgjegjësuar për rolin që ato kanë në shoqëritë e tyre lokale. Pra nuk e presin gjithçka që vinë nga Tirana që di qeveria e madhe kur i thonë që të zgjidhë problemet e tyre. Dhe e dyta, e njohin problemin e qytetarëve rom dhe janë të gatshëm që të marrin masa nga më të ndryshme, qoftë financiare, qoftë edhe le të themi politike e të tjera për të zgjidhur problemet e qytetarëve rom në këto qytete. Kjo është një çështje shumë e mirë. Puna vazhdon në CRTA jo vetëm, e gjithatë unë të falenderoj ty dhe gjithë bashkëpunëtorët e tu, ne i kemi patur edhe në këtë studio miq shumë të mirë të fëmijëve, por jo vetëm, të çështjeve të tyre mbi të gjitha. Dhe gjithmonë të angazhuar mbi të gjitha për të gjetur zgjidhjet e tyre dhe për të qëndruar afër dhe vërtet duam të përgëzojmë për këtë punë të jashtëzakonshme atë që bëni. Unë mendoj që mundësia që na jep ne media si përfaqësues shoqërisë civile nuk është thjesht që të ndajmë, le themi, ato që ne bëjmë çdo ditë, por është të ngrenë shqetësime që në fundit zgjidhin problemet e qytetarëve. Dhe ky është roli më pozitiv që media mund të luajë. Ne jemi të lumtur, a bëjmë këtë gjë me kënaqësi sepse në fundit ndikon në një mirëqenie të jetës së gjithëve dhe të shoqërisë. Të falenderoj dhe punë të mbarë. Shkëputemi për pak minuta, rikthehemi pas pak.